Përshëndetje miq të Top Channel, kemi mbritur në minutazhin e Top Talk për ditën e sotme, do të ndalemi tek politika, do të flasim për një lajm të orëve të fundit që lidhet me procesin e përzgjedhjes së kandidatëve për deputet në Partinë Demokratike, ai lidhet në fakt me lajmin e përjashtimit nga gara në zgjedhjet e 25 prillit të disa emrave të njohur dhe me angazhim primar në Partinë Demokratike, sikurse janë Ervin Saliani, Flamur Noka apo Endri Hasa, por edhe të tjerë. Gjithashtu flitet për emra të tjerë që rrezikojnë të mos jenë pjesë e kandidimit në garën e 25 prillit. Unë kontaktova sot me zotin Flamur Noka që e cilësoj këtë si një lajm të rrem, ndërsa Ervin Saliani preferoi të mos e komentoj këtë situatë. Për të folur për këto zhvillime rikthehet në Top Talk Edvin Kulluri, ish antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Faleminderit zoti Kulluri. Së pari, nga burimet që ju keni, besoj që keni të mjaftueshme dhe kontaktet vazhdueshme me Partinë Demokratike, a konfirmohen këto zhvillime dhe këto ndryshime? Është një listë më gjatë se kaq, janë disa ish deputet, një pjesë e madhe janë pothuajse të konfirmuar, megjithëse në mungesën e transparencës përgjithshme të këtij procesi, në mënyrë si funksionon PD-ja, nuk është çudi që të përmbyset sot dhe të kemi emra të tjerë të përjashtuar dhe këta të rikthehen, por sepse ka ndodhur shpesh herë që vendimet janë marrë në mënyrë krejtësisht arbitrare dhe jo transparente. Po më fal, po thoni që kam drejt ta paraqyjoj. Po më thoni që është formal çdo vendim i komisionit, në fund fare është Basha që mund të përmbysë diçka? Jo, mund të kthehet në çështje, më falni për shpejtësi, dhe pazar është të rëndomta. Presione, shantazhe reciproke midis kandidatëve dhe kryetarit të partisë. Pse këtu në këtë gjendje është ka të ndisur Partia Demokratike që? Shiko, kjo ka ndodhur rëndom. Ndodh edhe nga krau tjetër që ka përplasje midis kryeministrit, ministrave, nuk e vëm dyshim të pjesën, problemi është që presim risin në këtë rast. Jo, risi. Nuk ka surprizë kjo histori, a? E kam thënë këtë studio para 10 ditësh. Kjo listë e vitit 2021 do jetë më e keqe se ajo e vitit 2017. Po ishte shumë e keqe, ka që keqe është kjo? Besoj se më keq se aq, por kur shkon nga keq në më keq, nuk ndryshon gjë nga pikpamja cilësore. Domethënë, por patjetër që do ketë prapë rrjedhje votash. Dhe mungesë besimi, se ky është shkaku. E marr me skepticizëm këtë lloj mënyre se si i qasesh. Po e kam parashikuar në 2017, ditën që ka nuk e vëm dyshim fare këtë pjesë, ju ka dalë në fakt. Për të arsye. Po përse kjo listë tani këtë herë është dhe më keqe dhe ndërkohë je kontrapedal komplet me gjithë frymën që është në Partinë Demokratike që fitojmë zgjedhjet, Basha doli sfundmi ku tha që 2011 ishte fitoria ime ndaj Ramës, se rikujtoi Erisolli dhe një herë në vëmendje me idenë që e ka mundur Edi Rama. Qartë. E vërtetë është që Lulzim Basha e ka mundur Edi Duket Ramën. si nihilizëm ky juaj, e kupton? Jo, kjo mund të ketë nota cinike në terminologji, në fjalët e përdorura nga ana ime dhe shumë njerëz tjerë që janë kritik dhe me këmbë tokë për atë që ndodh. Të vetmit këtu që nuk janë me këmbë tokë është Basha dhe ekipi i tij, të cilët u kanë mbetur orat e fitores 2011-s, po duhet mos harrojmë që mbas fitores 2011-s, Partia Demokratike ka shënuar 4 humbje rresht. Pra 2013-ën, 15-ën, 17-ën dhe 19-ën. Po këtë përjashton mundësinë e fitores, gjithsesi. Si rregull, nga e 4 shkohet e humbja sepse nuk po ndodh asgjë që të na çojë drejt fitores. Që do të thotë? Pra, fitoria nuk është çështje besytnie. Dhe unë besoj se zoti Basha nuk ka qenë te orakulli Dodonës për të dëgjuar, le të themi, fëshërimën e pemëve. Kjo do punë. Pra, fitoria kërkon bashkimin e partisë, kërkon një, le të themi, sistem meritokracie, sistem karriere, përfaqësimi dhe një proces real të përzgjedhjes kandidaturave dhe mbi të gjitha të tezave themelore me të cilat duhet mbështetet një platformë qeverisë e djathtë. Unë të gjithë elementet nuk i shikoj, biles janë jo vetëm të paqëndësishëm, pra nuk ekzistojnë as në miniaturë, le të themi si propozime serioze, por ne kemi degradim demokratik të partisë në vimësi. Dhe ky proces, bashkë me mbledhjen e djeshme, dhe skualifikimin e 3.000 të parëve, dhe të 700 të tjerë, edhe votimin në bazë që diskutuan para 10 ditësh këtu, dhe kjo e djeshme që nuk na jepet asnjë kriter. Unë nuk e di pse nuk duhet të jetë Saliani dhe pse të jetë Grida Duan, po themi. Ose çfarë them unë, po marr një emër tjetër. Pse nuk duhet të jetë Xhemal Gjungshi si shplitet, po themi, apo zonja me çorapa e Vlorë dhe duhet të jetë Agron Shehe. Në 2 deputet Qaku Vlorës, ose 2 të Dibrës, le të marrin tjetër. Nuk ka asnjë kriter. Në momentin që nuk ka kritere, është pazar. Pra, nuk kemi proces, o do kemi proces, o do kemi pazar. Se ky pazari... Arsyen të japum se po ndodh kjo. Dakor, para se të japësh arsyen, të të pyes këtë pazarin me kë bëj, me komisionin apo direkt me Bashën?
Tani njëri kohë bëhet me Bashën. Tani bëhet edhe përmes komisionit. Pra Pazari i është shtuar edhe një tregtar tjetër. Pra është përse konkurset e shkollave që do të kapësh gjithë komisionin me radhë, të futesh mik të komisioni apo rrugë gjatë është. Rrugë e mundimshme do jetë për ata që synojnë realisht që mund të jenë lista. Po kjo pjesa e kacavjerjes në këtë murin politik të Partisë Demokratike për çfarë lejohet? Do të thënë lejohet që të shihet kush është më i fortë, kush paguan më shumë, kush ka lobime më të fortë, çfarë do thuash për këtë? Dy të fundit janë përfolur, domethënë është folur për korrupsion në listat e vitit 2017, është përfolur, nuk mund ta them dot, nuk ka asnjë fakt publik, por fjalë ka pasur shumë. Po s'mund ta ndërtojmë mbi fjalë këtë gjë, gjithsesi është perceptimi i gabuar. Dakor, po ne jetojmë qytet dhe qyteti ka fjalë. Dhe fjalët nuk dalin kot asnjëherë. Në fakt. Sepse unë nuk pash dhe atëherë pse u përjashtuan personalitetet e partisë apo njerëz të suksesshëm partisë. Për dështimin e partisë pra, që çon ato gra. Tani, gjëja pa që nuk shkon këtu është pse largojnë këta deputet që në fakt për mendimin tim janë të dështuar në këto 3 vite, sepse humbën 2017-ën. Po mirë, a është ky një argument? Të lutem. A është ky një argument? Po. Që duhet i largojnë për këtë arsye? Po, bashkë me Basha. Ok. Pra, Basha, nëse do largohet qoftë një nga këta deputet, duhet largohet bashkë me këtë. Po pastaj kush vjen se ngel vakum? Këtë ta zgjidhni Partia Demokratike. Ne kemi bërë të gjithë thirrjet dhe përpjekjet tona për të rinovuar. Jo, momenti nuk është. Duhet të një zgjedhje që po them teorikisht. Nëse do të kishte një përpjekje serioze të PD-s, do të ishte një reflektim, jo nuk bëhet. Dhe nuk duhet të ndodhi. Do të them që kjo parti në fakt, më fal që po e bëj shumë të shpesh ndërhyrjen, në fakt zgjedhjet duhet për të kuptuar realisht peshën e Bashës. Qoftë sa i fiton, gjitha këto që kundërshtarët e vet, përfshirë dhe juve, rrëzohen, po qoftë sa i fiton, pastaj nuk ka asnjë lloj alibie. Dakor, po ju keni, më falni ju dhe shumë gazetarë që më kanë bërë të pyetje, keni një gabim logjik në pyetjen që ngrini, sepse nëse Basha nuk ikën pas humbjes të sigurt të 2021-shit, ne do themi që testi i vërtet është ai 2025-s, dhe pastaj 2031-shit, dhe ai 2037-s. Ju e parashikoni që Basha nuk do iki dhe nëse humb, se Basha ndërkohë parashikon fitore, kjo nuk diskutohet. Nuk diskutohet që nuk ka përtikur. Tani të dajmë të thelbi që dakor, pra unë mendoj parimisht se si mendon një, kur mendova Berishën që iku pas humbjes, mendoj që Basha do iki dhe do iki. Në Korç ka një shprehje, se do të edhe pak folklor, nuk e di e ke dëgjuar atë, pse o të mbyll të mendjen tënde ka Karanxhaja, do me thënë, zoti Basha nuk mendon si ne. Zoti Basha nuk mendon si unë. As ju që jeni gazetarë, që si jeni të angazhuar në politikë. Nuk mendon as si militant e partisë, as si votuesit gri. Basha ka vetëm një problem. Të qëndrojë në krye të PD-s. Jo, s'është problem, është agent, në fakt. Në fakt, por problem është kur humb agjendën, pastaj ngelesh kthehet në problem. Ka vetëm një agent, të qëndrojë në krye të PD-s, të mbajë zotin Rama në pushtet, si vllajin e tij, të marrë pjesën e vet të aferave. Dhe kështu ka ecur 7 vjet kjo opozitë. Kjo është dill i pafolur apo dill i folur? Kjo marrëveshje e folur apo e pafolur? Kjo që Basha mban me Ramën, përfiton ne lidhjet e biznesit të familjes zotit Basha me të ashoqyruar oligarkë që përfitojnë punë të qeverisë në mënyrë abuzive, i kemi denoncuar me kohë, me emra, me fakte, me kontrata. Kur thoni neve kush? Unë, Zonja Topalli, media të djatha kritike dhe media dhe të majta biles, fatkesisht. Biles nuk e gjuar edhe eksponent të PS-s që e kanë thënë publikisht. Tani ka një elektorat të djathë, që janë të djathë, që besojnë të djatha, që nuk do votojnë kur majtas. Natyrisht. Këta të dëgjojnë ty tani dhe thua që Basha mban Ramën pushtet. Një moment. Janë ca demokrat tjerë që thonë, që të dëgjojnë ty tani dhe thonë, ky njeriu i shërben Ramës që ta mbajnë pushtet. Pra në një kuptim, ka një gjë që nuk shkon këtu. Dy palë që kundërveprojnë njëra tjetrën dhe mbajnë Ramën pushtet. Dhe akuzojnë njëra tjetrën se i shërben Ramës. Është çështje faktesh. Jo, njerëzit këtë besojnë tani. Prandaj thash çështje faktesh. Nëse ti humbet zgjedhjet e vitit 2017 nuk largohesh, tregon që ke bërë me vullnet të plot humbjen. Dhe nuk mban përgjegjësi, të lutem. Kur nuk hyn në zgjedhje në vitin 2019, ti ke bërë me koshiencë plot dhe nuk mban prapë përgjegjësi. Në 2015 po ashtu, po paktën rritëm sa vota e fituan 15 bashki, temi atë që është. Dhe me konfigurimin e ri të bashkive nuk e llogarisim dot ne. Po si votë popullore, PD-ja u rrit dhe rilindja ra. Të lutem. Patjetër. Por ishte humbje në terma absolut. Kur ti djeg mandatet, nuk mban përgjegjësi dhe shkon dhe i flakta që doqën mandatet, pjesë më të madhe, kjo tregon që ti nuk ke problem moral këtu. Se të paktën për moralitetin e tij, jo timin, nëse ka moral aty, ai këta njerëz do të mbante në garë.
Deri në ditën e fundit. Praktikisht. Sepse nuk shoh arsye. Me këta ka bërë dhe betejat. Dhe me këta dhe ka bërë dhe betejat. Qartë. Por një gjë është, mua nuk më vjen keq fare për ta. Jemi të qartë. Që mos e Se këta trajtojmë nuk përfaqësojnë asgjë për që të. mos e trajtojmë si absolute, ka një deklarat të ish presidentit Bujar Nishani, që është dhe pjesë ndërkohë e komisionit, që janë gjitha fake news këto lajme që kanë dalë për përjashtimin e Saljanit e tjerë e tjerë. Po mirë, zoti Për Nishani, qenë koherent zoti me ato që Nishani po të ndodh. bëj publike listat atëherë, dhe të bëj publike procedurat, të bëj publike debatet që janë bërë në komision, të thotë emrat kush janë, në thotë pse janë larguar 3.000 të parët, çka ka ndodhur me procesin në për dek, pse janë falsifikuar procese verbale në disa dek, për të fshehur humbjen e disa kandidatëve të tjerë në bazë. Po pse nuk flitet për këtë, ka vetëm disa individ që flasin sikur se juve për këtë gjë. Ndërkohë, është shumë hermetik procesi. Sepse sot në politikën shqiptare, për shkak të pushtetit të madh që kanë kryetarët e partive, një pjesë e madhe e rëndësishme e aktivistëve politik në nivelin më i lartë të lartë, mendojnë se konformizmi, heshtja dhe nënshtrimi janë vetëm një rrugë për të mbijetuar. Një gjë do ta them sot. Rotacioni politik nuk është çështje e punësimit të disa konformistëve të vegjël në parti. E dyta, nuk është çështje e emocioneve të një pjesë të militantëve që me të drejtë për arsye të tyre kanë shpeshherë dhe urrëtie për kundërshtarin, siç ndodhet nga krau tjetër. Po tjetër. Çështja e rotacionit ka të bëjë me kualitetin e qeverisjes nesër. Pra, nëse ti sot ke këtë qeverisje që unë kam të njëjtat konsiderata me ato që ka zoti Basha, por ne ndajmë sepse zoti Basha është njësoj me këtë qeveri nga pikpamja sjelljes politike, këtu ndajmë ne. Unë them që rotacion, nëse nuk ndryshon modeli i qeverisjes, nuk ka pse të ketë. Qartë. Të dy partitë sot janë hermetike, Shumë e qartë. të mbyllura, arrogante, prepotente, jo për fajin e antarësisë, për fajin e leadershipit. Antarësia patjetër ka përgjegjësinë e vet, por ne duhet ta pranojmë. Shqipëria ka vetëm 30 traditë demokratike. Ju po i kërkoni tani Bashës që të lërë gjithë angazhimin e vet politik, të thotë vetë stop? Po ju më të vazhdoj. Unë kam agent tjetër nga Basha. Si të vazhdoj? Basha le të vazhdojmë. Shikon, nëse Partia Demokratike sot në heshtje ka marrë një vendim ata që kanë ngelur, ta shkatrojnë atë parti, unë nuk i ndaloj. Pse është ky në fakt rrugtimi për shkatrimin e Partisë Një humbje e Demokratike? katërt, një mandat i tretë i Ramës, nëse nuk do ketë faktor të tjerë. Po, se do ju pyesja në fakt për Nëse nuk do ketë faktor të tjerë politik, ne do shkojmë drejt mandatit të tretë të Ramës. Këto janë shifra, këto janë sondazhet, kjo është sjellja, këto janë precedentet. Duke marrë hipotetikisht fitoren e Ramës, është në fakt shkatrimi total i PD-s kjo gjë? Po Dhe kjo mban kujt i duhet më PD nëse unë për herë të tërë? Përgjegjësinë e shkatrimit PD-s e merr automatikisht Lulzim Basha? Jo, s'merr përgjegjësi. Pse? Po s'ka marrë një herë. Komisioni s'ka marrë. ishin zgjedhjet e komisionit? Të herë ishte edhe komisioni. Okej. Domethënë, E bën share përgjegjësinë me Po, komisionin. natyrisht. Dhe ky komision duket qartë që nuk ka ndërmend të marrë asnjë përgjegjësi. Dhe është një trup që nuk mund të mbajë përgjegjësi për nga mënyra si është zgjedhur, si është kompozuar. I dashur Denis, nuk e thash në studio herën e fundit. Një nga anëtarët e komisionit të përzgjedhjes kandidaturave, kur ne kemi qenë në detyrë dhe kemi ruajtur pozicionin ton politik dhe të qeverisë së atëhershme, për cilën ju mund të jeni mos jeni dakord, kjo është tjetër çështje, ka qenë një nga njerëzit më aktiv në 21 janar për dorëheqjen e Sali Berishës dhe qeverisë së PD-s. Sot është fjala për Gencrulin apo jo? Jo, sot i Mustafaja. Okej. Tani, unë nuk e di ç'më lidh me këtë zotërin mua. Nga pikpamja moralit politik po flas. Përveç mos aktivizimit me vite me radhë. Dhe arsye tjera edhe për anëtarët tjerë të komisionit. Së dyti se nuk më le të mbaroja një gjë logjike që do ta kuptoj. Mbaro zoti Mustafaj, pastaj vim aty. Që ta kuptojnë njerëzit. Po. Ne kemi një memorie brezion për diktaturën komuniste. Ju e mbani mend si u katandis Partia Punës në dekadën e fundit të saj. U katandis me Elen Kaçukën, Pali Miskën, me personazhe njerëz pa mediokër. identitete. Jo, njerëz që përfaqësonin në, le të themi, mediokritetin e shoqërisë shqiptare. Po intereson të pushtetit, normal. Kryetar kooperativash, Qartë. brigadier, zetorist, kaldaist, Më di në njerëz për tem, cilët unë kam më di shumë në tem. respekt për punën që bëjnë, po që nuk mund të jenë drejtues të një partie politike dhe antar të Kuvendit të Shqipërisë. Tani ku është analogjia? Më thuaj. Është e njëjta gjë. Jemi sot këtu në këtë val. Po sepse Enver Hoxhës dhe Ramiz Alis interesonte pushteti, nuk interesojnë qytetarët dhe qeverisja, Lulzim Bashës i intereson karrigja në krye të PD-s, nuk i intereson as Partia Demokratike, as ky vend. Kush nuk e kupton dhe sot. Bestim Mustafaj dhe zetoristi sikur nuk shkon. Jo, nuk kam flas për edhe një herë. Bëjnë një saksim që të... Edhe një herë. Kur ti merr njerëz nga rruga dhe i fut në listë si në 2017, dhe sot i hedh prap në rrugë, ky nivel dinjiteti nga pikpamja politike flas, jo si qytetar. E pranoja që bëra gabim atëherë, tani do e rregulloj gabimin.
Cili gabim? Tani po e bëm më keq. Se nuk më thotë se po e Do këta. të parë prova, se është Atë një, pra, këtu të gjithë janë gabim. Tani, Edi Rama vjedh zgjedhjet. Ne të tjerët jemi sabotatorë, jemi karrieristë. Lulëzimi nuk është karrierist. Ky lufton për interesat e popullit. Ne tjerët jemi karrieristë. Tani vinë këta tjerë të janë të panevojshëm. Dej për plasën e policinë, të astiri, në parcelat gjëra me kanabis, ku futeshin gjëra, se s'kan qenë një parcelë me kanabis, kanë qenë të kushurit e tyre. Është tjetër histori. Në zgjedhjen Dibër, në para kryeministrisë, me Molotov, Ishin aksion, me pra. djegje. Ishin aksion, Po, pra. Ishin dhe aksion. këta ishin opozita. Këta ishin opozita, ne ishim bashkëpunëtorët e pushtetit. Po. Tani, opozitën hodhin rrugë. Kush janë bashkëpunëtorët e pushtetit? Ne? Këta? Këta nuk janë bashkëpunëtorë e pushtetit. Se tani të lind pyetja I natyrshme. vetmi bashkëpunëtori i pushtetit në opozitë është Lulzim Basha, nuk janë këta. Këta me të vetën, në mediokritetin e tyre dhe në përullësinë e tyre përpara udhëheqësit, këta kanë bërë detyrën e tyre sa aq kuptojnë. Po si shpjegohet që ky Lulzim Basha të bën këtë lloj dalje kështu? Për shembull që të lënë në baltë kështu në këtë formë. Se nuk ka turp. Kaq, më shumë e thjeshtë. Është e thjeshtë. Okej, po mirë, tani që të ndërtojmë edhe një aneks tjetër të logjikës. Gjithë kjo fryma që, ose, më saktë, liderët ose bashkëpunëtorët e tjerë, koalicioni, Dashamir Shehi, Agron Duka, Fatmir Mediu, gjithë këta besojnë të ky njeri. Këta janë miop, nuk e kuptojnë se si është Basha? Jo, nuk besoj. Apo besi kur? Një pjesë e rëndësishme aleatëve janë duke shqyrtuar bashkë me ne mundësinë për dalë me një koalicion të djathtë. Ndë këto zgjedhje? Po, këto zgjedhje flasim. Unë besoj gjasat janë të mira që në pak kohë mund të kemi një formulë të re dhe një koalicion opozitar që të tërheqë drejt kutije të votimit ato 200-300.000 vota që nuk i merr sot Partia Demokratike dhe nuk ka për t'i marrë dot Partia Demokratike për sa kohë ka këtë lidership dhe këtë sjellje politike. Tani se u bë pak me mistik kjo punë, kur thoni juve bashkë me ne, kush jeni juve ndërkohë? Ne që jemi njerëz kritik publik. Po do bëheni një grupacion i ri, do krijoni një formacion të ri Po politik? punohet në këtë drejtim. Dhe kur mund të jetë gati ky formacion i ri politik? Po, mirë, besoj jemi shumë afër, shpejt. larg, jemi 6 muaj para zgjedhjeve, ju s'do bëni në mars. Brenda çështje Pra, javësh. brenda këtij viti do të jetë apo? Po, besoj se po natyrisht. Më shpejt. Pra do kemi një formacion të ri politik në arenën, në skakierën politike. Unë personalisht për këtë propozim kam bërë studien tuaj. Po, di, po thjesht duhet ta përforcoj si logjikë ishte momentale, emocionale apo propozimi që ka gjetur përkraje mes kritikëve brenda partisë është që për shkak të sistemit zgjedhor, që duhet kalohet një prag i caktuar dhe rrethanave që janë krijuar, duhet të ketë një koalicion të përbashkët për të dalë në zgjedhje, për të marrë ato vota të domosdoshme që mund të rrezojnë këtë majorat. Më shuaj një kuriozitet, do jetë një subjekt politik me kryesi, me kryetar, apo do jetë një lëvizje politike me një listë elektorale, e cila del me emra të vetëm, kush mbledh vota më shumë vota del jashtë. Del në parlament. Dhe juve po, qartë. Dhe juve në këtë rast keni negociata të hapura me njerëzit edhe me një pjesë aleatëve, që janë prej kohësh, jo sot. E kuptoj. Okej, mbetet për të parë atëherë do jemi në kontakt për të na. Edhe Partia Demokratike ka planuar që kjo disa eksponentë, zoti Basha, e kanë planuar që kjo mund të jetë një formulë e mirë për shkuar drejt një fitore të një fronti opozitar. Qartë, që përfshin brenda dhe Bashën vetë apo jo? Apo pa Partinë Demokratike. Partinë Demokratike. Gjithmonë PD pa Bashën, nuk e di pse e diferenconi sepse tashmë Basha ka dhe kotat e veta në parti apo jo? Nëse do janë domosdoshme bëhet kryeministër pa këtë koalicion le të bëhet. Edhe pa LSI. Okej. Të falenderoj Edvin Kulluri për qartësinë edhe drejt për drejtësinë e mendimeve. Natyrisht që do kemi rast prapë që të flasim mbi këto zhvillime, po më së pari për ato lëvizje që u po bëni, të kuptojmë se si do quhet dhe si do veprojë etj. Faleminderit juve që qëndruat me Top Channel dhe Top Talk, bashkë mirupafshim.